Përshëndetit nderuar teleshikues, po japim edicionin e lajmeve në televizionin 4+. Këshilli bashkiak në mbledhjen e fundit është informuar edhe nga kryetarja e bashkisë zonja Eriselda Sefa se do të zgjidhet problemi i varrezave publike të qytetit. Si përfaqe që do të merret për varreza publike është në procedurë ligjore me pronarë dhe do të zgjidhet mbi bazën e legjislacionit në fushi. Varrezat publike të qytetit të Lushnjës kanë qenë prej kohësh objekt diskutimi sa i përket vendit dhe hapësirës së pamjaftueshme e cila është rirë në disa parcela përgjatë dy anëve të vijës së përojt. Mjaft familjar nga që nuk dëshironin t'i varrosin njerëzit e tyre larg, praktikuan zhvarrimin e personave të afërm të disa viteve më parë për të vendosur në të njëjtin vend edhe personin tjetër. Aktualisht ka mbetur edhe pak sipërfaqe e lirë toke për varreza. Këshilli bashkiak i qytetit të Lushnjës në mbledhjen e muajt janar që u zhvillua ditën e djeshme ka hedhur një hap tjetër përpara në kërkim të një truadhi të ri për varrezat publike. Sipërfaqja e tokës ndodhet pranë fabrikës së tudhave dhe pushteti lokal është duke negocuar me pronarët dhe Ministrinë e Mbrojtjes pasi ndodhemi përpara dy alternativave lidhur me pronësinë e tokës. Kryetarja e bashkisë, zonja Eriselda Sefa, u bëri të ditur këshilltarëve se sipërfaqja e tokës që do të merret për varrezat publike do të ndiqet me përparësi dhe do të zgjidhet konform legjislacionit në fuqi. Duke qenë se objekti është ende në procedurë, vlera e investimit për varreza do të qëndrojë në bashki derisa të përfundojë procedura ligjore. Në vitin 2023 kemi miratuar edhe një zë investimi, i cili është ndërtimi i varrezave të reja. Dhe për këtë kemi filluar procesin, sepse një nga kriteret kryesore është certifikimi i këtyre pronave dhe më pas kalimi në shpronësim edhe në investim. Jemi në komunikim me AŠK-n qendrore në mënyrë që të përshpejtojmë këtë proces, duke qenë se qyteti Lushnjës është i pa ajornuar dhe ne kemi kërkuar një ajornim dhe certifikim të zonës ku është planifikuar ndërtimi varrezave të reja që janë kodra e Virovës. Por për të shmangur emergjencën, duke qenë se sipërfaqja e pronës që ne kemi aktualisht dhe përdorim për varrezat publike, është drejt përfundimit. Ne na janë paraqitur disa pronar, të cilët janë në vazhdimin e murit fundor të pjesës së varrezave ekzistuese, për të marrë pronat e tyre, për t'i shpronësuar, janë me certifikat prone në fakt, për t'i shpronësuar, për të shmangur këtë emergjencë derisa ne të mbyllim procesin e ndërtimit të varrezave të reja. Duhet të theksoj dhe faktin që vërtet ne po kalojmë procesin e shpronësimit të këtyre pronave në mënyrë të shpejtë, edhe në komunikimin që kemi pasur me drejtorinë pronësimeve në Ministrinë e Infrastrukturës, duke qenë se është një situatë që ne duhet ta shmangim. Duhet të marrim parasysh dhe faktin që vërtet po e kalojmë vlerën prej 35 milion lekësh, por kjo pasuri edhe pse është një certifikat pronën për disa pronarëve me mbiemër Korreshi, është në proces gjyqësor me Ministrinë e Mbrojtjes, e cila e pretendon këtë pronë si pronë të vetën, duke qenë se atje ka pasur një repart ushtarak. Ne po kalojmë procedurën e shpronësimit, por kjo nuk do të thotë që kjo vlerë financiare do t'i kalojë pronarëve të cilët kanë tokën pa mbaruar procesi gjyqësor. Që do të thotë, në rast se gjykata do të vendosë që kjo pronë do të jetë e Ministrisë së Mbrojtjes, do të jetë pa dëmshpërblim dhe ne nuk do t'i përdorim këto fonde. Në rast se gjykata do të vendosë që kjo pronë do t'i njihet atyre që sot janë të certifikuar si pronar, atëherë do të vazhdohet me procesin e likuidimit të fondeve. Policia e qarkut të Fierit përmes një njoftimi ka bërë të ditur se ka rënë në pranga disa shtetas për veprat e ndryshme penale. Ju ftoj të ndjekim kronikën në vijim. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Lushnjë kapën dhe ndaluan shtetasin e shpallur në kërkim AB, 26 vjeç banues në Lushnjë, pas e gjykata e shkallës së parë Lushnjë i ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale heqja e paligjshme e lirisë. Ky shtetas në bashkëpunime të tjerë janë ndaluar më parë nga policia në datën 6/12/2020 në fshatin Gradisht sepse kanë tentuar të marrin me forcë në automjet shtetasin YL 33 vjeç. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Fier arrestuan në flagrancë shtetasin SB 62 vjeç, banues në Radostin pasi gjatë kontrollit të ushtruar në lokalin e tij u konstatua lidhje paligjshme energjisë elektrike. Po kushtu arrestohet shtetasia ka 44 vjeç, banues në Fier pasi ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortes dhe vajzës së tij. Specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor Fier arrestuan në flagrancë shtetasin AK 29 vjeç, banues në Fier dhe GH 53 vjeç, banues
së Lushnje, pas janë konstatuar nga shërbimet e policisë duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve ekonomike financiare FIR referuan materialet në prokurori dhe nisi procedimin e gjendje të lirë për shtetasin EV pasi gjatë kontrollit të ushtruar në automjetin tip Ford në përndësi të një subjekti tregtar janë gjetur dhe sekuestruar produkte farmaceutike të pashoqëruara me faturë. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi ka zhvilluar një bisedë me sekretarin amerikan të Mbrojtjes Austin. Tema e bisedës mes tyre ka qenë mbrojtja dhe sulmet kibernetike. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi thotë se lufta në Ukrainë ka rritur dyfish qetësimin në Ballkan dhe se ky rajon mbetet një vatër e nxehtë pasi jo të gjitha vendet janë anëtare të NATO-s. Gjatë një interviste për zërin e Amerikës, ministri Peleshi tha se i ndau këto qetësime edhe me sekretarin amerikan të Mbrojtjes Austin me të cilin u takua dje në Pentagon. Ai tha se sekretari Austin dha garanci për mbështetjen e vazhdueshme të Washingtonit për sigurinë në rajon. Zoti Peleshi flet dhe mbi çështjen e sigurisë kibernetike dhe mbështetjen amerikane në këtë drejtim. Ai tha se vetëm kombinimi i shumë faktorëve do të çonte në imunizimin e plotë të sistemeve qeveritare, ushtarake e private të vendit. Mbrojtja kibernetike ka një specifik, nuk është një luftë që nuk mund të fitohet brenda një sistemi. Duhet patjetër që të ngrihen kapacitetet në gjitha nivelet, madje më parë flitej për infrastruktura kritike, sot flitet për ngritjen e aftësive mbrojtëse në të gjitha nivelet pa përjashtim, si në sistemet shtetërore ashtu edhe ato private. Dhe unë kam parashtruar dije sekretarit të mbrojtjes, sekretarit Austin, nevojën për mbështetje, për ta zgjeruar, pra për të dalë përtej këtij projekti, edhe për të mbështetur mundësisht dhe sistemet e tjera. Sekretari Austin më ka garantuar që do të vazhdojnë të na mbështesin, së paku në sistemet tona ushtarake, ne do të ecim fuqimisht duke u mbështetur të Shtetet Bashkuara të Amerikës, do të kemi mbështetje me trajnime, do të kemi mbështetje me mentorim, shumë nevojshme këto për mbrojtjen kibernetike të vendit. Ditën e djeshme, persona të panjohur kanë qelluar me armë zjarri në një patrull në veriun e Kosovës. Policia ka identifikuar makinën ndërkohë që të dyshuarit janë arratisur. Policia e Kosovës tha të premten se persona të panjohur qelluan me armë zjarri me një patrull të saj në veriun e vendit të banuar me shumicë serbe, por sulmi kaloi pa dëme në njerëz. Në njoftimin e policisë thuhet se sulmi i cili ndodhi në një bankë i Zvor të komunës Veçanit la pas vetes dëme materiale në makinën e policisë përkatësisht në dritaren e makinës nga ana e majtë e shoferit i cili dyshohet të ketë qenë edhe jo objekti i sulmit me armë zjarri. Policia tha se identifikoi makinën prej nga është shtenë ndaj tyre e cila u gjet e braktisur rreth 250 metër nga vendi i sulmit ndërsa të dyshuarit janë arratisur. Rasti po trajtohet si vepër penale, vrasje në tentativë dhe sulm ndaj personit zyrtar. Situata e sigurisë në veriun e Kosovës vlerësohet e brish ndërsa muajin e kaluar fuqit perëndimore ndërhyjnë politikisht për të ulur tensionet në zonë. Ish polici që tashmë ndodhet në arrest shtëpie ishte një nga qindra pjesë të policisë nga radhët e komunitetit serb që bashkë me punonjësit e tjerë të institucioneve vendese braktisin vendet e punës me tensioneve rreth përdorimit të targave të makinave të lëshuara nga Serbia. Tensionet e fundit bën që diplomatët amerikanë dhe evropian të vihen në përpjekje për rifillimin e bisedimeve mbi një propozim që u bë i njohur si nisma franko-gjermane e që pritet të qetësojë situatën mes dy vendeve. Në Turqi, partia pro-kurde në koalicion me aleatët e saj ka nisur fushatën zgjedhore. Sipas sondazheve, presidenti Erdogan për herë të parë në këto 20 vjet ndodhet përpara një sfide serioze. Me muzikë dhe valëvitje të flamujve, partia pro-kurde nisi fushatën e saj me një koalicion partish të majta. Por këto nuk janë kohë të lehta për partinë e dytë më të madhe opozitare të Turqisë. Gjykata kushtetuese ka ngrirë fondet e saj shtetërore pasi ajo po shqyrton një çështje për mbylljen e Partisë Popullore Demokratike për lidhje të dyshuara me rebelët kurd që luftojnë kundër shtetit turk. Gjykata refuzoi të njëjtën një thirrje për të shtyrë çështjen deri pas zgjedhjeve parlamentare dhe presidenciale të 14 majit. Ish kreu i partisë Lahatin Demirtas ndodhet tashmë në burg për një rast të cilin Gjykata Evropiane për të Drejtat e Njeriut e ka konsideruar të motivuar politikisht. Qeveria i ka mohuar këto akuza duke thënë se gjykatat e vendit janë të pavarura.
Kjo parti është rivalja kryesore e partisë së presidentit Erdogan në garën për të marrë numrin më të madh të votave kurde në një fushat që pritet të jetë ngushtë. Partia kryesore opozitare, Partia Popullore Republikane, po përballet gjithashtu me probleme ligjore. Kryebashkiaku i saj, i cili konsiderohet si një kandidat i fortë presidencial, muajin e kaluar urdhënua përfyerje të një zyrtari dhe tani përballet me një ndalim nga politika. Grupet e të drejtave të njeriut paralajmërojnë se gjyqësori po bëhet gjithnjë e më shumë një mjet politik. Me Turqinë që po përballet me inflacionin në rritje, sondazhet tregojnë se presidenti Erdogan për herë të parë në dy dekada përballet me një sfidë serioze në zgjedhje. Por frika është se në vend të votuesve gjykatat mund të vendosin rezultatin e tyre. Që nga viti 1950 Turqia ka mbajtur zgjedhje të lira dhe të drejta, por partitë këtë vit po bëjnë thirrje që masat mbrojtëse elektorale të jenë përparësi, pasi sondazhet sugjerojnë se këto mund të jenë zgjedhjet më të ngushta në disa dekada. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirëpafshim.